Surprizat në Vodafone Club vazhdojnë. Komunikimi me tarifat më të lira në treg dhe oferta fantastike. Tani, me Vodafone Club SMS, mesazhet janë më lirë se kur më parë. Me Vodafone Club, i thoni të gjitha. Vetëm 2.5 lek për mesazh brenda Vodafone Club. Një telefonat në 15136 dhe përfitoni 200 mesazhe. Është momenti yt. Është Vodafone. Kërkoni zgjidhje për parkime nën toksore, Telkris. Zgjidhje për shfrytëzim maksimal të hapësirave ndërtuese. Konstruksione nën toksore, deri në 8 kate të lësi. Diafragma, pilota, ankerime dhe jet grouting. Parkime dhe struktura nën toksore, shtime për uri dhe kërkime minerale. Puna jonë, fletë me gjuhën e cilësisë dhe teknologjisë të përparuar. Telkris, zgjidhje të së ardhmes. Suksesi shtëpisë time të pritjes varet edhe nga mënyra se si unë kontrolloj shpenzimet, sidomos në dimër, kur të gjitha faturave ju rritet ndjeshëm vlera. Por unë kam mësuar se si të reduktoj shpenzimet për energji elektrike duke përdorur Ariel, duke larë në ujë të ftohtë vetëm me Ariel. Unë arrij rezultate të shkëlqyera, të cilat garantojnë suksesin tim dhe për më tepër unë kursej në energji elektrike. Duke përdorur Ariel në ujë të ftohtë, unë kursej në energji dhe jo në cilësi. Lëkura juaj dëshiron natyrën? Garnier ka një zgjidhje më efikase, një përkujdesje me 3 faza. Garnier Essentials, i vetmi program ditor i plot për kujdesje për lëkurën tuaj, i pasuruar me ekstrakte të zgjedhura rrushi, molla dhe hermeti. Faza 1. Lëkura është shpejtësisht e pastër. Faza 2. Lëkura është e freskët dhe tonifikuar. Faza 3. Lëkura është e hidratuar në mënyrë të përkryer. Garnier Essentials, 3 faza thelbësore për një lëkurë me pamje të shëndetshme. Kujdesuni për veten. Garnier. Fanta, nga e gëzimin kudo që ti jesh. Gjatë dimrit, duart tuaja duhet të kryen punë të vështira, por ju dëshironi që prekja e tyre të mbetet e butë. Feri sensitiv kamomilë dhe vitamine ka një formulë të veçantë e cila është e butë dhe duart tuaja, por në të njëjtën kohë paqe fort kundër yndyrës. Feri sensitiv ju ndihmon të ruani pamjen dhe ndjesinë natyrale të tuarve tuaja. Surprizat në Vodafone Club vazhdojnë. Komunikimi me tarifat më të lira në treg dhe oferta fantastike. Tani, me Vodafone Club SMS, mesazhet janë më lirë se kur më parë. Me Vodafone Club, i thoni të gjitha. Vetëm 2.5 lek për mesazh brenda Vodafone Club. Një telefonat në 15136 dhe përfitoni 200 mesazhe. Është momenti yt. Është Vodafone.